tu zbut. Në më thonë, sikur për targa. Njëra thotë, s'ka shansa, dikur dalin, ja, po pas ka shansa. Njëhet ka më ndodhë. Unë në kom thonë, dy javë këta qëndrojnë, po këta 50 kanë qëndru. Nuk është... Unë e këshyrëm. Vesh pak. Edhe olë malon, a për të në rritur, a ti kur problem, a ki durem me ngu, a ki durem. Problem, po... Nëse ki durem, po se që durem, në këtë fjallin vazhda. Po flamur e Kosovës, si me folë për flamurin e Argentinës, Fokland, dhe sa ka me qëndru, sa ka me dhe. Dush me pasë të mëcjan, dhët me kohë, ti po eton që të vend. Nëgj. Po folë në mënyrë, po punë më flamur e Kosovës e botë sigur. Mës konstato, përmënimet uja, klutna, bënë ma serias. Bënë serias t'lutna. Së mu me duru në diferenë zë tonë. Së mu në shtë nëmën të emre në folë, kaq. Nëse do me folë, falë që shduhet. Edhe si përfundim ti, cili është efekti, si kur për targat. E ke marri vendin targave, jetë rritë që ka ndodhë. Jetë shumë, s'ki institucione. Jo, ku? Filmi Maj Gjon. Filmi Maj Gjon është asociacioni. Albini është në bashkët asociacioni. Nëse kjo pa do informacione bazike, mos. Në më thonë, se vendimi për targa është Paca këtu, edhe ju besoni që gjithë shka është duke u fshetë asociat. Po filmi mafë qaj është, o, kushtrim. Ajo ka ta shetë Albini ty, kaq. Po. A je i sigur? A moj me folë diqka, me i repliku... Po s'ka nëse se bënë qka në shpe. O, dë gjo. E po, po, jo, dhe unë në po nuk. Êshtë që është javë është. Që që të në su kultur dhe bote, po të marrë lakmi. Jo, jo, se i kemi i në hakë. S'ki shka. I kemi i në hakë. Aja nisi me respektu një tjetër. Më ka respektu në duimi. Jo, aja nisi me respektu një tjetër. Tani se me folë 5 vetë. E po jetë si unë e folë një krejtë. Një pasion për te i normale, sonte, po besej që... As një argument, o kushtrem së pëmush me... Prej që janë njësa me folë, as një sekundë së më keni lonë me qudin fa. Që ti matë shumë një ke folë. Ma e bukur a krejtë kësoj e konë që zimi pëtke, më vetke, edhe ma ne më dërhyke. Njëjtë matoshi, bish me qëllakun, qështu patë në fundi shka. Jo, qëllakun së këllini me folë. Edhe njerë për e përseritë. Del moderat e kushtrimi, se për të shkoj ka. Jo, del halo ndërhyti, del halo ndërhyti, qështu. Botë interesant, mani. Nuk dhja të bjen mirë kështu mu morë me kulturë debatit këtë kohën. Qërë jep nëjë për mbojtje. Se? Jo, a dyshë shumë pelon krejt, unë pelon krejt, unë pelon krejt, edhe ti merë rëmanejt të kohën qështu. Edhe ashtu, nuk je efektiv në mbrojtit qeverisë, dash edhe le. Jo, kur sa ti si u konë. Qeveri këtu të diskutu qeveria, po punë e modhe qeveria. Kur sa ti efektiv si u konë. Kote, qka ma të rëndësishme së të qeveria. Po, po, qeveria është akteri në këtë situatë që është duke shumë. O, qeveria, që ke dole dhe jemi. Po, në pyqe, foti Kosovës në 100 vjetë të ardhshme. Edhe nuk duhet më sillë kështu me kaq indiferencë, atë mas dy javë hiqë flamuri. Kush po sillet me indiferencë? Kush po sillet me indiferencë pa ju? Gjithë kritikuar. Problemi është që na si kena pas pritë si kultuar. Unë e fash. Po. Qeveria ka thonë, nuk tërhiqna. Po. Dy ditë ka mbajtur. Ditën e tretë ka thonë që nëse pak u mlotni ata zbutën, na shkojmë zgjidhje. Presidenti atë mjesëm. Po, shkojmë zgjidhje për flamurin, nuk hiqet më. Po kush po me flamurin? A? Le ta mbajnë. Jo, ti the 15 ditë. Unë e fash për kryetar, neç. A kryetar tjetër për punë, se s'kan ata nëj punë. Po t'i ngo, dhe në fond, që t'o ki problemin t'i neç, se ti vjen me që ato sanat që më ndonë që dush me thonë edhe këtë emisioni për fundan të flamuri. Kaq. Po ajo është qështë elementore, bre. Po, për nëj për folë, për kryetar, neç. Nuk është fiksim. Okej, ajde dalim, se dalim më smirë, be. Rrugdalja në këtë situatë, sepse jemi futur në një qërë sokak. Desha ta të regoj një gjë, një gjarje, që jo sot, me kurtin të pritja... Me sele është analizë. Jo, e nuk me sele, po vetëm të regim që të regon shumë një. Jo sot në pritjen italiane, po dje në ato pritjen kroate. Një grumbull ambasadorësh, shtroj pytjen, drejtua, ama e nënësishëm është flamuri ambështetja amerikane. Cila është për përshëmë për juve? A e më drejtu, kështu bëhem njone i tha, po kënë nuk o qeveria, s'ka rëndësi, tha. A e thati që shteti është për te qeveria? Jo, i thash, nëse Kosova se ka flamurin, Amerika s'ka kanë me përkra. Nëse Kosova se ka flamurin, Amerika s'ka kanë me përkra. Amerika e ka përkra një entitet pa flamur. S'pa ju. Ti po avënë që Amerika ka kuqit flamur. Ti api halon këtë histori? Ta marrë një shembull, bre, ti ke linë djalin tënë. Edhe po ti... Amon mësi me familje me djeme me nona, ne shlutëm. Nuk ke drejt që e mëllon jetën. Po tu nda që u shetë, e pun vjetë gjuna për i të je, sinqerisht. Se u shetë ti me fjallë. Që duhin ka djali, ka nona dhe zi ku doli. Në shembull, po duhet më të morë shembull thjesht me kuptu publiku. Ne mos ka zonë me selje, bon analizë. Po analizë po të bëjë, qiko. Ne që për shembull, shumë kush është befasuar, si është e mundur, që ti t'i dalësh kash në mbrojtje kryeministrit, kurti. Po s'pi dalë unë në mbrojtje kryeministrit, kurti.